nuk është një protest popullore, por është një reagim brenda pallatit politikës nga ajo pjesë e tërsisë së përfaqësisë politike të popullit shqiptar që për asnjë moment nuk pati sensin e realitetit dhe të reflektimit mbi vetveten rreth parë. Dhe ajo që ndodh sot është vijimi i një rrugë pa krye, ku e vetmja gjë e re është një vendim politikisht vetvrasës i udhëheqjes politike të opozitës. Dhe sot ne jemi këtu në kushtet kur ata janë larguar, një pjesë tjetër e opozitës kanë zgjedhur dhe po zgjedhin që të vinë dhe të zënë vendet e tyre në parlament, është e drejta e tyre dhe është mënyra se si ata e shohin detyrimin ndaj zgjedhjeve. Çfarë do të ndodhë me ata që janë jashtë? Është një pyetje që zgjedhjet e tyre duhet t'ja u bëjnë. Për sa na takon, ne jemi këtu për të vijuar punën tonë dhe për të kryer detyrën tonë. Ky parlament është vendi ku na ka sjell shumica e shqiptarëve dhe që na kanë dhënë detyrën të qeverisim deri në vitin 2021 dhe mandati ynë nuk është një letër bigjozi. Ne me mandatin nuk luajmë bigjoz, siç luajnë ata. Është zgjedhja e tyre dhe ajo çka duhet thënë është se lëvizja e tyre nuk i bën dot asgjë. Zero. Partia Socialiste, shumicës qeverisëse dhe qeverisë. Këta kërkojnë atë që kanë kërkuar gjithmonë, të marrin pushtet në tavolinë. Këta kërkojnë atë që ne nuk mund t'ja u japim dot. Përmbysjen e rregullave të lojës dhe transformimin e procesit në një proces absurd. Ne jemi gjithmonë të gatshëm të flasim. Gjithmonë. Në çdo moment. Dora jonë është e shtrirë, gatishmëria jonë për të folur është gjithmonë. Ne jemi gati të dialogojmë për gjithçka, por ne nuk jemi gati dhe s'do jemi asnjëherë gati të negociojmë rregullat themelore që bëjnë ndryshimin mes këtij sistemi ku njerëzit zgjedhin dhe të zgjedhurit respektojnë mandatet që ju japin njerëzit dhe çdo sistemi tjetër. Këtë ne nuk jemi gati ta bëjmë. Demokracinë, parlamentarizmin dhe mbi të gjitha mandatin e marrë nga shumica dërmuese e qytetarëve, ne nuk e negociojmë me askën. Në qeshor, Shqipëria ka zgjedhje vendore. S'kan asnjë shans të marrin një bashki të vetme nga ato që kemi dhe kanë shumë pak shanse të ruajnë gjysmën e bashkive që kanë.